brenga dhe shqetësimet e shpirtit. Kjo është tema që do të mbajmë sot me dy mikeshat e mia, Enin dhe Dorinën. Të gjithë jemi dëshmitar sot se brenga dhe trishtimi i shpirtit ka kapluar gjithë shoqërinë. Sado që njerëzit të përpiqen sot për rregullimin e kësaj sëmundje, për shërimin e kësaj sëmundje, asnjëherë nuk kanë për të arritur qëllimin final nëse nuk mbështeten në shpalljen hyjnore. Jeta shpesh na përball me situata të tilla. Ju jeni keni në rast të tillë, qoftë personal, qoftë me njerëz që nje, që kanë kaluar një situatë të tillë, edhe nëse kanë kaluar një situatë të tillë, si kanë arritur ta kapërcejnë, çfarë kanë bërë për kapërcimin e kësaj situate? Fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën. Lutem Allahun që të bëhemi bashkë vetëm për punë të mira dhe që fjalët tona të depërtojnë ato zemra që kanë nevojë vërtet për një dritë shpirti dhe për të larguar një breng ose një shqetësim të kësaj bote. Në momentin që ti humbet një njeri të shtrenjtë të kësaj jete, ti mendon se gjithçka jote është bardhëzit aty më. Prindi për mua është një shtyllë shumë e fortë, shumë e fuqishme. Në momentet që un kam humbur babain tim, edhe në aso kohë nuk kam patur atë besimin shumë të fort në Allah, në besimin islam, me thëmë bashkë me të, i ku qdo shpresë dhe qdo pikë gëzimi që u mund të referohesha. Zoti është shumë i madhë. Allah u ka thënë, bazë vështirësive unë si e letësimit. Dhe me ikjen e ti, neve kuptuam që për emrin e ti, për punën dhe veprat e ti, për vazhdimin të themi me krenari që jemi bita ati njeriu, vazhduam të japim forca vetes, nënës tonë që kishtë më shumë nevojë se ne, dhe të mbështetemi sa më shumë të krijuesi, sepse ai është që na krijoi dhe tek ai do të kthehemi, dhe duke u bindur të kjo gjëja, ti i thua vetes si duhet i thuash çdo njeriu që të rrethon mos u trishton. Allahu fuqi plot e di më së miri çdo zgjidhje, edhe duke besuar, ne vetëm unë edhe im vllai, ne jemi vetëm dy fëmijë. Zoti na mori babain ton, por na dha udhëzim. Pra po thuaj që zgjidhja ishte vetëm mbështetja te krijuesi. Se nëse nuk mbështetesh ke krijuesi, pa diskutim që je i humbur, pa diskutim që je i rënuar, pa diskutim që do mbyllesh në vetvete dhe nuk do gjesh zgjidhje, edhe do duket sikur kjo botë mbaroi, kjo botë u zhduk, sikur dielli nuk lind më. Ndoshta njerëzit që sprovojnë sprova të ndryshme, kërkojnë ta gjejnë lumturinë ose të fokusohen tek gjëra po të kësaj bote. Dhe vjen një moment që ti kur mbyllesh brenda dhomës tënde, ti e kupton që ajo bota që ty të përmbush gjatë ditës është e largët nga shpirti jot. Të gjithë njerëzit largohen një ditë, kushto qoftë ai. Ne kemi provuar gjithë, sado i shtrenjtë të jetë. Neve do të shkojmë te krijuesi jon vetëm me veprat tona dhe me shpirtin ton. Prandaj, ai që kërkon të largoj këto brenga tek sa jete, duhet ta mbushë shpirtin e vet sa më shumë me iman dhe me vepra të mira. Dorina, po ju keni në një që njihni, apo keni në një të afrëm, apo që ju ka ndodhë diçka, që ka kalu diçka, edhe si ka arritur ta kapërcej? Në fakt, në djadhë unë kam një histori personale timën, edhe familia ime edhe unë vetë jam sprovuar me një sprovë ka ishtë madhe. Unë kam humbur vllajin, ishte vetëm 37 vjeç që u largua nga kjo jetë, dhe është një sprovë shumë e madhe. Është një sprovë që vetëm ai i cili e ka kaluar, vetëm ai të kupton. Dhimjen që ti ke. Vazhdimin se si u kapëm unë bashkë me familjarët e mi, se si e kaluam të sprovë, ishte vetëm mbështetja në Allah. Jam rritur gjithmonë në familje muslimane, gjyshi imra me të past, tata i thonim ne, në rriste gjithmonë me besimin Zot. Në rriste gjithmonë me historitë e profetëve, gjithmonë për ta njohur ne Zotin, kush ishte krijuesi ynë. Dhe duke u rritur në të familje, normalisht ti je përgatitur kush është krijuesi jot, dhe çfarë pritshmërisht ke ti si krijes e një fuqie kaq të madhe që është Allahu. Dhe vërtet, ishte një dhimbje dhe është një dhimbje shumë e madhe që është vështirë të kapërcehet. Po si e kapërcujem ne? Vetëm me mbështetjen Zot. Vetëm duke njohur Zotin, duke ditur që ne të gjithë jemi krijesa të cilat është një cikël që do mbaroj këtu dhe do jemi atje në përjetësi. Vetëm duke menduar që ne një ditë do takohemi në xhenet inshallah. Inshallah. Vetëm duke menduar kështu të bëm të të kalosh këtë dhimbje që edhe sot e kësaj dite është shumë e madhe. Falni. Është shumë e madhe, por ne jeta e kësaj toke, ashtu si krijuesi thotë, vim për të sprovuar.
di një shpreha, një thënje të profetit Alej Selam, ku i ka kërkuar dikush që dua qetësi në këtë dynja. Dhe ka thënë që po më kërkon diçka që nuk e ka krijuar Zoti për këtë dynja. Kështu që qetësi nuk ka në këtë dynja, të mbushur plot me sprova. Sprovë cilën ne, elhamdulillah Zotit, e kalojmë vetëm në saj të njohjes krijuesit. Në saj që ne do kthehemi dhe do bashkohemi një ditë në xhenet. Edhe Allahu nuk ta jep sprovën më shumë se sa pa të përgatitur ty që ta mbash atë sprovën. Pra Allahu nuk i sprovon njerëzit mbi atë që i ka ndërtuar. Na ka ndërtuar në atë lloj forme që edhe sprovën na jep ashtu siç na ka ndërtuar. Ty ta ka dhënë të sprovë dhe ndja ka dhënë të sprovë se e ditë çfarë brumi ka gatuar për ju të dyja që ju ta mbani të dhimbje kaq të madhe. Jo të gjithë mbajnë një dhimbje kaq të madhe, jo të gjithë Allahu ja jep të dhimbje kaq të madhe. Po ajo që duhet të dim është që sa më madhe të jetë sprova, aq më madh është shpërblimi. Që Zoti ka përgatitur për ne, inshallah. Kur Allahu e sprovon një njerëz me të dashurin e zemrës, aty njeriu i ka përgatitur gradat më të larta në xhenet. Allahu i pyet engjujt kur ja merr robit një të afërmin e tij, njeriu në zemrës. A ja morët robit tim, thot njeriu në zemrës? Po, thot në engjujt. Si e priti, thot robim, të falenderoj ty o Allah, thot. Atëherë, thot, pregatit një shtëpi në xhenet dhe vërja emrin shtëpia e falenderimit. Alhamdulillah. Në fakt, Nadia, duhet them diçka që në momentin që im vllai ja dorëzoi shpirtin krijuesit, unë largova sepse rija gjithmonë tek ai. Largova për të vajtë në punë, si çdo ditë që shkoja me për seanca gjyqësore dhe në atë moment ndaloj në shtëpi vetëm për marr dosjen sepse atë natë nuk e kisha marrë me vete. Dhe përgatis dosjen për të dalë nga shtëpia, kur ndërkohë shikoj bashortin tim që futet në derë, dhe realisht nuk e prisja, sepse ai ishte në punë. Dhe sa po e shoh, dhe më thënë, e kuptoj që vllaim ishte larguar nga kjo jetë, për që së vërtetës, me gojë nuk pata forcën dhe guximin, them, elhamdulillah, po shpirti, zemra, mendja, e than, elhamdulillah, vetëm për atë besimin e fort që kam, brenda vetës, ndaj krijuesit tim, ndaj Allahut, e thash, elhamdulillah. Me gojt, jo, goja nuk ma tha, sepse është një dashuri shumë e shtrajtë. Unë jam rritur me dy vëllezërit e mi dhe nuk jemi darë asë njerë, veç martesës, kur jam martuar që jam darë. Kam ikur në familjen bashkëshortit dhe nuk jemi darë asë një moment. Dhe është vështirë të thuash me fjalë. Po Zoti e dëgjon, Zoti e dëgjon zërin në shpirtit. Po elhamdulillah që Zoti e dëgjon atë që par njeriu ka të fshetë brënda. A i e ditë fshetën. Dhe po, inshallah jam unë prej tyre që falenderova Allahun për një gjë që shpirti dhëmb sa të jetë jeta. Më keni treguar të dyja dy histori shumë të dhimbshme, shumë prekse. Si jeni me babain e saj, si ti me vëllain tënd. Ka njerëz që jetojnë me të shkuarën, ka njerëz që nuk duan të largohen nga ajo dhimbje. Çfarë sugjeroni? Si duhet ta kapërcej njeriu që të largohet nga dhimbja dhe mos mbesi brenda asaj guackës? Ku të kalojnë në depresion, të mbyllet në vetvete, ku ka pas rase ku edhe kanë vrarë veten, Zoti na ruajt. Pra, çfarë sugjeron, si mund ta kapërcej? Si e kapërcyet ju këtë dhimbje kaq të madhe? Unë do ju tregoj një histori të vogël, ku thuhet që pika e referimit duhet të jetë fillimisht për gjithë një individët që ka një patente dhe japin makinës. Dhe i kanë thënë, nëse ju shikoni tek pasqyra e pasme, nuk do keni mundësi, ose do tjetë e pa mundur, të daloni vazhdimin e rrugës. Sepse duke u përqëndruar tek ajo që ishte dje, mendja, zemra, por edhe gjithë jeta që ju po jetoni sot, nuk ju jep mundësi të shijoni, apo dhe të mendoni për të nesër. Nuk është e thënë se unë nuk e kujtoj më me dhimbje, ose nuk e kam atë plagën në shpirt për babain tim, apo për çdo ngjarje të hidhur apo të rëndë që ndodh mua në jetë. Nuk është e thënë që Dorina e ka harruar vllajën e saj. Kur, asnjëherë, askush nga ne. Dhe absolutisht askush nga ne nuk thotë që unë jam më e fortë se sa ai njeriu që ra në depresion. Jo, nuk jam. Ai njeriu që ra në depresion nuk ka gjetur udhëzimin. Një shtys nuk i ka ardhur ose një individ që ti flasi për besimin ose një dorë, një mbështetje që jo ti thotë pse je bërë kështu? Pse e vuan kështu? Pse ti nuk del? Pse tek njerëzit që vuajnë me shpirt nuk duhet të ekzistojnë.
i kërkohet atyre njerëzve që nëse nuk është një individ, nëse nuk gjeni një mbështetje, të bëhen mbështetje vetvetes. Të thonë unë mundem. Dhimbja është tek unë, por unë jam më e fortë se dhimbja. Unë e desha njeriu në dashur të zemrës time, por unë dua më shumë atë që ka krijuar gjithçka. Dhe duke dashur krijuesin, neve vazhdojmë të mendojmë sepse vetëm ai qëndron me ne. Vetëm ai nuk ka kurrë, nëse ne s'largohemi nga ai, ai nuk mund të largohet kurrë nga ne. Në momentin që ti e do, Allahu thot ti hecën tek unë me hapa, unë vi tek ti me nxitim. Nxitim. Që nuk ka kurse si largim kjo ndjesi. Mua më është larguar babai. Allahu mos na sprovon të njerëzit më dashur të tjerët. Por në atë moment unë kam kuptuar që kur ty të largo ka njeriu i shpirtit, gjërat materiale janë elementare. Janë elementare. Njerëzit po vrasin veten se humbën një punë, se humbën një shtëpi, se janë gjëra që kur unë i mendoj sa të thella i konsiderojnë gjërat elementare të jetës dhe shkatrojnë vetë atë që Zoti ka krijuar më së miri jetën, është për të ardhur keq. Gjën më të çmuar. Jo se i gjykoj, kurse si. Përkundrazi, po vjen shumë keq për të gjithë ato njerëz që mbyllen brenda vetes. Kush ndihet në depresion, kush ndihet në mërzi, le të flas. Jeta është shumë e vrullshme, ka individ që duke u marrë me gjithçka që të sjell kjo botë kalimtare, e humbin fillin të të pyesin si ndjehesh. Pyetja si je është reciproke, e ka përgjigjen brenda. Si je, jam mirë. Është një pyetje dhe një përgjigje që na është bërë monotone. Që është monotone. Por si ndjehesh ti në shpirtin tënd është shumë e rrallë. Që unë të futem te ajo plagë, të vesh atë rrobën që ty të vesh shpirtin, është unike për disa njerëz që Zoti i ka krijuar të tillë. Un jam njohur me dorinën, duke njohur dhimbjen njëra tjetrës. Zoti na ka bërë bashk. Ju bashkoj dhimbje. Vallaj, Zoti na ka bërë bashk sepse ai është krijuesi vetëm edhe i pashok që mund të bashkojë bashk zemrat e njëjta, por duke parë dhimbjen që dorina përjetonte për vllajën e saj, un me aq sa Zoti ma ka dhënë mundësinë dhe dhuntin, i shkruajta në postimin që kishte bërë thjesht për hirt Allahut edhe për dashamirësinë time, pak rreshta. Por me ato rreshta ka marrë një mesazh që e kam në memorien time të gjatë, nuk di si të falenderoj, unë nuk kam fjalë dhe që nga ajo ditë ne jemi bërë të pashkëputura. Pse? Zoti çon një sebeb, çon një arsye, çon një dritë që ky shpirti jot, këto vuajtjet e tua, që kanë të ngjashme. Ka të ngjashme. Kështu nuk je vetëm ti. Kështu duhet bëj njerëzit me njëri tjetrin. Jo të thonë, o bo bo që am gjeti mua, unë s'kam rrugë zgjidhje. Pyet, interesohu, shiko për rreth. Allahu ka thënë, shikoni ato që janë poshtë jush. Dhe nuk do të thotë poshtë jush vetëm nga ana materiale dhe shtresore. Poshtë jush që kanë vuajtje më të mëdhaja. Kanë vuajtje më të mëdhaja. Që kanë sprova shumë më të mëdhaja, që kanë sprova, jo një, unë numërova babajnë, ka njerëz që kanë humbur të gjithë, edhe vazhdojnë. Vazhdojnë të ecin përpara. Shpirti ja di se sa vuajnë, por ato vazhdojnë pa e përdorur fjalën jam në depresion. Nuk duhet të dorëzohet njeriu aq thjesht dhe aq lehtë për faktin se Allahut duhet i jemi falendërues në çdo çështje. Për çdo breng, për çdo shqetësim, për çdo vështirësi që të vjen, atë fjalën elhamdulillah ta thot zemra, jo ta dëgjojnë njerëzit. Unë nuk duhet bërtas me të madhe, shikon, unë besoj në Allah, unë duhet ta tregoj me vepra. Kur ti e bën me vepra, me niyet dhe me pasërtit shpirtit, dhe njerëzit, edhe po nuk ja the, ta kuptojnë. Arrin ta kuptojnë. E dëgjojnë shpirtin të në brëndshëm. More ndicje nga ajo që tha Dorina pak më parë që në ka tregu gjyshi historitë e profetve, edhe e dim, kemi lexuar që më të sprovuarit në historinë njerëzore janë profetët, pikërisht njerëzit më të dashur të Allahut. Madje edhe kur e kam pyetur profetin Alayhis salam që kush është njeriu që sprovohet më shumë, profeti Alayhis salam ka thënë janë profetët, pastaj janë dietarët, pastaj të dashurit me radhë, të gjithë njerëzit që janë në nivele besimi shumë të lartë, në nivele që janë më afër Allahut. Pra njerëzit që Allahu do më shumë i sprovon më shumë. Edhe kjo na mbush me optimizëm që ato që sprovojnë nuk mund të quhen se shoqëria na ka bërë të besojmë që ato që sprovojnë që kanë njerëzit që vuajn më shumë, që janë njerëzit që nuk janë i dënoj Zoti. Bravo se nuk desha ta them këtë fjalë. Thuat se në gjuhën e rëndom kshu përdoret. Ne e dim shumë mirë që njeriu që është sprovuar më shumë në këtë jetë është profeti
alayhi salam, me humbjen e prindërve, u rriti e tim, pastaj me gjyshin që e rriti, pastaj xhaxhaj që e rriti, pastaj me fëmijët njëri pas tjetrit, pa çdo dhimbje profeti alayhi salam i ka provuar. Çdo dhimbje që mund të provojnë të gjithë njerëzit në gjithë rruzullin toksor, profeti i ka provuar në veten e tij. Ka provuar dhe vazhdoi duke falendëruar. Edhe vazhdoi duke falendëruar. Ai ditë që ishte i shpëtuar, që edhe bashkëshortja e vet i thoshte, "O dërguari i Allahut, po ti pse vazhdon falë gjithë natën, janë hitur këmbët? Ti e di që je në xhenet." Edhe ai me ato sprova që kishte, pastaj thoshte, "Ti po kërkon që unë të jem më pak falendërues ndaj krijuesit tim." Dhe unë doja ta nisja edhe një pikë tjetër. Shokut ose miqt të afërmit më të ngushtë të profetit, kur nuk kishin një sprov, ndjeshin të hidhuruar, ndjeshin të trishtuar, thonin, diçka nuk shkon me ne. Si thoshte Omeri radiallahu, një ditë e kalon dhe pas sprov, thoshte, më harroj Zotin. Allahu po na harron, sepse unë e mendoj edhe sprovat na përgatisin dhe na bëjnë, na skalisin, më duke si... Ose duke kaluar sprova të ndryshme, ti që mos biesh të ajo shkalla e depresionit, duhet i thuash vetes, shiko, kjo është një shkallë në ngritje. Pa diskutim. Ti kur je në një gjumë letargjik, me atë jetën monotone të drejt, ti po mendon, unë kjo jam edhe këtu, ka që ka mundësi. Kurse nga sprova që të vjen, ti nxjerr në pa aftësit, mundësit, edhe vullnetin dhe forcën që shpirti jot në bam për brënda. Nuk ka diskutim që gjitha këto e ka krijuar Allahu, por pa u sprovuar, ti i ke lënë në fjetje. Aftësitë tua. Aftësitë tua. Mundësitë që Zoti ty t'i ka dhënë, ti i nxjerr në pa vetëm duke të ardhur ajo sprova. E dim shumë mirë që Allahu e ka krijuar njerin që ti gjithmonë në ngritje, gjithmonë në rritje. Pra e ka krijuar në atë lloj forme që ai të eci gjithmonë, të rritet gjithmonë. Po njeriu ka në dorë vetë të zihet pasaj, atë bjerë atë pesimizmin që me sprovën e parë apo të fillojë të ngrihet. Ku në të vërtetë dim që një herë rrezohesh, 1000 herë duhet të ngrihesh, se Zoti e ka krijuar njeriu të fortë që të arrijë të përballojë çdo lloj sfide që Zoti i jep atij. Si mund ta bind njeriu veten se ajo që iku shkoi edhe nuk kthehet më pas? Çfarë duhet të bëjë njeriu që ta bind veten plotësisht që të mos e mbaj mendjen pas? Si puna asaj pasqyrës që theti që nëse shikon gjithmonë pas, ti nuk arrin të ecësh përpara. Si mund ta bind veten ai që thotë mbaroj kjo edhe nuk kthehet më? Pika e parë është të besoj tek aftësitë e vet. Të besoj tek fuqia e krijuesit edhe t'i bëj bashk për ta patur si shtyllën më të fortë që mban atë tavanin e jetës. Un kam një thënie shumë të bukur që ja them dhe fëmijëve të mi. Mos shumë t'ja them vajzës time, sepse është në një moshë tani që, po ja, gjithë këto siklete, gjithë këto sprova që ke ti vazhdon falesh, dhe me thënë, pytja që bëjnë më shumë fëmijët është, kur ti po vazhdon gjitha në regull, pse Zotit sprovën prapë? Pse Zotit? Dhe unë i them, nëse Allahu ta jep një sprovë, dhe ti vazhdon ta falenderosh, ti lutesh, edhe ti bësh të gjitha ato pikat që Allahu na ka kërkuar ne, do thot që Allahu këtë sprovën ta ka sjellur për të ngritur. Dhe nëse Allahu ta sjell një sprovë dhe ti largohesh nga udhëzimi i tij, ti largohesh nga namazi, ti largohesh nga vetbesimi tek vetja jote por dhe te fuqia e Allahut, atëherë duhet të korrigjosh veten. Njerëzit duhet të bëjnë një autokritik vetvetes, pastaj të mediave, të individëve, të VIP-ave dhe të njerëzve që na rrethojnë. Duhet gjithmonë ta nisim pikën kryesore të ditës dhe jetës tonë tek ne. Kam filluar prej vitesh të kërkoj të njohë më shumë vetveten. Bravo. Nuk e llogaris fare nga ana e pamjes, apo nga ana e trendit, apo nga ana e modës që ka ardhur sot. E llogaris ku isha unë dje, sa dija unë dje, çfarë kërkoja unë nga vetja dhe nga kjo jetë deri dje dhe ku jam sot. Kjo është pika ime referimit. Këtë duhet ta ketë çdo individ. Jo se po e them unë, por sepse mua më ka falur qetësinë e shpirtit. Dhe kush e kërkon të mos trishtohet dhe mos e ketë atë brengën ku arriti Dorina, qysh u bë Dorina, pse u bë Dorina, dhe të vazhdoj të kërkoj ku isha unë, pse jam këtu dhe ku mund të arriju nesër. Mund të arriju nesër. Se në këtë lloj pike, Zoti ta jep mirësim pa fund, se ti nuk po hahesh me riskun e tjetrit, nuk kërkon të gjesh pse tek një individ që Allahu ja ka dhënë. Ku e di ti çfarë është provuar Dorina dhe si ka arritur Dorina deri aty? Ti nuk mund të marrësh të veshësh kputët e Dorinës dhe të thuash, ja arrita. Askush nuk e merr riskun tënd.
të fletë çdo njeri i qetë. Posta që ka kryuar Allahu, e ka drejtimin e sigur, nuk shkon në një banes të huaj. E di gjuën edhe alfabetin, atëshën perfekte. Që kështu, risku i se cilit shkon tek njeriu që Allahu e ka kryuar. Le të fletë se cili i qetë për faktin se, sa do njëra, sepse njerëzit tonë, po a i më bën keq mu, si mund të vazhdoju në të mirë? A i është zileqar, a i gjelozon, lëre, është brenga e ti, është, a i nuk ka zilin të ti, a i zihen për brënda vetë, ti nuk brënda e di se si a i fle, a i nuk mund fle nga jo brengë që ka. Unë për vetë e them Allahu ja letë soft, jo të them që duhet të ruem, absolutisht, mund vjen keq për të njerës. Vjen keq sepse ata nuk janë të qetë shpirtërisht e vetja vetë, mund të më sjellin një problem, dhe unë di të ruhem, por ata nuk mund t'ikin nga problemi vetë vetës. Kjo është me të vërtetë është për të ardhur keq. Kjo është brenga më e madhe. Unë kam hasur të gjithë ne hasim me njerëz që për një moment ose një tjetër jeta të stopon edhe të ndan nga kjo marrëdhënie. Pse? Sepse kërkojnë qendrën e vëmendjes. Ti i mban dhe kur ti nuk mundesh ti mbash më thon, nuk më mbajti kur. Nuk më mbajti. Dhe në këto momente ti kthehesh edhe pyet veten, isha unë gabim? Zemra jote nuk do që të bëhet shkak që tjetri të ndihet keq. Por në vetvete këto njerëz e ka me veten, fjallën e rënd që e thonë, për shtypjet që ti japin kur ti e mos miri në formimin tëndë, po nuk i lë egoja dhe ajo kërkesa që kanë të vetja dhe nuk e arrin dot, që kështu sa do të arrish ti, a i thot, dikush që ka dhënë mundësin, po. Dikush e ndimoj, sepse ke vetja veti mungojnë gjitha këto. Duhet më shumë të duam atë që neve jemi zbrëndshme. Krijojmë besimin tek vetja dhe pavarësisht të gjithë njerëzve që ndoshta sjellin shenja negativitetin jetën tonë, ne duhet mos harrojmë kurrë se Allahu është shumë i madh. Çdo breng që vjen për ne, vjen për ta forcuar, dhe çdo njeri që është sprovë për ne, është për ta pastruar. Unë mendoj se problematika më e madhe shoqërinë shqiptare, ndoshta edhe në gjithë vendet e tjera, por jetojmë këtu dhe shohim. Ndoshta edhe për shkak të punës, kemi marrëdhënie me shumë njerëz. Ajo që mendoj unë gratska që na lë të mbërthyer atje poshtë, është vetëm mungesa e dialogut. Mungesa e të folurit, e të shprehurit me dikë. Sepse dhimbja kur ndahet, përgjysmohet. Përgjysmohet. Dhimbja është ajo energjia që flet dhe harxohet. Pra ti duhet ta heqësh nga shpirti, duhet ta heqësh nga vetja jote. Ti duhet flasësh me një mikesh, duhet flasësh me një mik për sprovën që ke, për hallin që ke, për sikletin që ke, për gjitha gjërat që ti kalon, ti duhet patjetër të flasësh me një mik, ta ndash. Sa më shumë ta flasësh, aq më shumë të zbrazet kjo dhimbje që ti ke. Dhe për të kthyer dhe sprovave që ne kemi kaluar bashkë, eni me humbjen e tjatit dhe unë me humbjen e vllajt, kjo ka qenë Chelsea që ne kemi vazhduar para. Ky është Chelsea. Unë se kam pasur luksin me thënë drejtën që t'jem ajo që ramanja, që shanë, që bëmë për shkak të prindërve të mi, për shkak në nëstime. Më shdashur gjithmonë bëja të të fortën, të bëja të shikon nuk është si jemi në të parët, të gjithë, madje të them një sekret vogël gjithmonë, ka dy vite që i qoja në nëstime video, apo foto, apo lajme, të cilat ishin dhimbje, ne, elhamdulillah Zotit, vllai im kaloi një smundje ku të gjithë, majsa ne kishim mundësi, alhamdulillah nuk i kemi pishmane. Por njerëzit sot ka të tjerë plot që kanë shumë pishmane njerëzve që kanë ikur, njerëz të dashur që i kanë ikur. Dhe i thoya, "Shiko, ti e ke këtë gjë. Tani smundmi është dhe lufta në Palestinë. Ato vitet e tmeshme që ne jemi dëshmitar gjithë që i kemi parë." Dhe i thoya, "Shiko, pse më qahesh? Sa vrau kush? Sa vrau kush? Shiko, ne patën ishte te koha djalit aty, do të thënë, ke ndenjur shumë me djalin tënd, nuk është edhe unë me vllajin tim, nuk jemi si ata. Që po kalojmë sprova të tmerrshme. Kështu që dialogu një, duke folur, duke kujtuar, duke gjithë secili, nëse gjithmonë ka dikën krah që mund të shprehet, mund të flas, patjetër që dhimbja zbraset. Duke zbrazur dhimbja pa tjetër që mbushet dhe me gjërat mira, mbushet dhe me optimizëm. Po një qelës tjetër që jeni e preku, e ceku pak më parë, është edhe njohja e krijuesit tënd. Besoni që, po të mos e kisha të njohje për Allahun, kush është Allahu, kush është krijuesi im, kush mbëri mua kaq. Besoni që unë nuk do e kisha, nuk do isha e fortë të vazhdoja jetën time, normalisht si që kam vazhduar, sepse do e kisha mendjen atje,
Nuk është se nuk e kam, gjithmonë e kam mendjen tim vllaj, gjithmonë bidua për të. Absolutisht, ama paktën nuk kam ngelur aty. Si të shumica ngelin dhe bien depresion, e bien në dhimbje të mëdha, të cilat kanë ngelur aty. Nuk harrohet njeriu i dashur, nuk harrohet dhimbja, po duhet të jetojmë me dhimbjen, duhet të jetojmë bashkë me të. Edhe duke u mbështetur tek një fuqi supreme, njeriu e gjen veten dhe më shpëtimi, ai është çelësi. Për mua është shpëtimi, është çelësi. Duke njohur krijuesin tënd, duke njohur jetën, duke njohur më saktë kush jemi dhe për çfarë erdhëm të jetë. Ky është çelësi, të dish kush je, për çfarë erdhe dhe ku do të shkojmë. Dhe ku do të shkojmë? Cili është qëllimi? Pse kemi ardhur? Pse po sprovohemi kaq shumë? Lindin shumë pyetje në vetvete. Madje Allahu ka dhënë në natyrë shumë shembuj që njeriu e kupton që nuk mund të rrish gjithmonë mbrapa. Ne shohim lumin që rrjedh, a mund të kthehet lumi mbrapsh? Edhe as nuk rri në vend. Edhe era kur frymi merr të gjithë përpara dhe asnjëherë nuk i tërheq mbrapsh. Edhe loti kur del nga syri, a mund të kthehet përsëri mbrapsh? Nuk mund të kthehet mbrapsh. Pra njeriu duhet ta kuptojë që s'mund të jetojë me të shkuarën, edhe ta harrojë të jetojë të tashmen. Njeriu duhet të jetojë të tashmen pa diskutim, sepse nëse ti jeton me të shkuarën, do mbetesh mbrapa dhe nuk do arrish të kapërcesh asnjë lloj situate, qoftë ajo edhe e lehtë. Një faktor tjetër që e çon njeriu në pesimizëm, e demoralizon dhe e fut në atë guacën është dhe ajo mendimi se si do jetë e ardhmja. Pra mendimi për të ardhmen, si do ta jetoj të ardhmen, çfarë mund të bëj unë të ardhmen, çfarë mendoni, si mund ta kapërcej njeriu këtë, si mund të mendoj njeriu për të ardhmen ku nuk ka jetuar të tashmen. Për të gjithë muslimanët ose besimtarët e besimit islam, kjo pyetje besoj është e vendosur në sistemin e trurit. Sepse ne vedim që deri ku jemi sot, duhet themi gjithmonë elhamdulillah, edhe me lejen e Allahut të ardhmen e di vetëm ai që na ka krijuar. Neve duhet bëjmë përpjekjet tona, sepse ka njerëz që thonë, këto të besimit islam falen, presin nga Allahu, edhe këto din të bëjnë. Absolutisht. Absolutisht jo. Një musliman i mirë është i mirë kur është i mirë për veten, për familjen e tij dhe për gjithë shoqërinë që rrethon. Dhe bëhesh i mirë kur ti rritesh shpirtërisht, mendërisht, nga ana profesionale, nga ana e vizionit që ti ke për jetën, por ti jesh modest, ti jesh i dashur dhe ti jesh nga ata njerëz që mirën që Allahu ta ka dhënë ty, ta ndash me ata që ti do dhe kanë nevojë. E ardhmja për mua është pyetje ose një pikë referimi që nuk interesohem fare. Nuk interesohem sepse do më duket një errësirë, edhe dritën e asaj errësirë ose ai tuneli, atë dritën e vetme mua më jep vetëm besimi. Kush e di që do zgjohet nesër nga ne? Si mund të them unë të ardhmë, por unë nuk di nesër çfarë do ndodhi. Unë lutem për të ardhmen. Lutem shumë për fëmijët e mi, sepse ardhmja ime janë fëmijët e mi, ardhmja e gjithë secilit nga ne, janë ata njerëz të shtrenjtë që ne i kemi. Po lutem, o Allah, mi ruaj, mi mbro, mi udhëzo, dhe nëse nuk i ka më në krah, na bashkon xhenet. Njerëzit vuajnë dhe e stërmundojnë veten, ku do jem unë mbas 10 vitesh në karrierë? Ku e di ti që jem mbas 10 vitesh në jetë? Jetoni të tashmen. Përpiquni, përfitoni dhe të vilni frutet më të mira të kësaj dite që Zoti ju ka falur. Të ardhmen të secilit nga ne e ka ndorë vetëm Allahu. Ai që ju ka krijuar, ju ka sjellë deri këtu, ai e di deri ku do vazhdoni. Secili nga ato individ që i trëmben kësaj pyetjes së madhe, duhet ta qetësojnë shpirtin vetëm një gjë. Jam plotësuar unë, i kam lumturuar unë njerëzit që më rrethojnë sot. Kjo është ardhmja ime. Nëse unë flej qet në shpirtin tim, nëse unë them, Allahu im ja kam bërë halal çdo kujt deri tani, deri këtu, çdo lloj gjëje që ka ndodhur me mua, ardhmja ime është shumë e qetë. Bravo. Sepse unë e kam shpirtin plot, e kam zemrën e qetë. Ka fal Allahu dy krijesa shumë të shtrenjta për shpirtin tim. I kam ata pranë vetes. E falenderoj Allahun dhe mundohem ata të jenë falendërues për këtë që kam. Unë jam e qetë për çdo lloj gjëje që të më sjellë Zoti nesër. Pyetja më e madhe për të ardhmen për njerëzit është aspekti financiar, besoj unë. Njerëzit i ka futur ky sistem jetësor në një rivalitet të tmerrshëm, kush e ka makinën më të shtrenjtë, shtëpinë më të lartë, arritjen profesionale, qysh e arriti e din vetëm ata, po ku ishte dhe ku është. Kjo është ardhmja që njerëzit po ja ha kokat, themin në gjuhën popullore.
unë nuk e mendoj fare të lloj të ardhurën. Pse nuk pse doja të them me bindje që nuk e mendoj. Jetova, u shkollova, u diplomova në një vend ku doja shumë të jepja kontributin tim dhe kam shumë vite që atë diplom, atë shkoll, ato njohuri që unë pata i lë të flenë sërtar me modesti. Kam filluar nga zeroja në një vend tjetër që nuk një askush. Dorina, a ja vlen ta humbësh të tashmen? A ja vlen ta humbësh botën tjetër duke menduar për të ardhmen e kësaj bote? Mëndësia, filozofia jetës ndryshon. Dhimbje të mëdha, sprova të mëdha, edhe rrjedha jetës ndryshon. Realisht kam 2 vite që nuk prekupohem për të ardhmen këtu. Meraku i madh, shumë i madh është ajo ditë që të i dalim Allahut para. Kjo është ardhmja ime. Sinqerisht nuk për të ardhmen këtu nuk dua t'i heq asnjë presje enit, çfarë tha. Përgjithsa bukur e shpjegoi, absolutisht asgjë, sepse kjo ardhmja këtu sa vite do jetë. Dorina, ka njerëz që thon kush ka qenë atje që ta dimne, ta shikoj dhe të na bind. Unë dua të jetoj këtu thot. Unë dua të jem këtu mirë, unë dua të kem këtu mall, pasuri, gjë, një jetë rehatshme, një jetë luksi. Unë atje thot nuk kam qenë. Këtë pyetje ma kanë drejtuar dhe mikeshat e mia plot cilat nuk janë të fesë islame. Edhe më thonë, okej, ne besojmë Zotin, po jo kaj sa e beson ti. Ka dhe nga të tjerë që thonë, qa bote tjetër s'ka, se mos kemi shkuar në atje, apo është këtyr kush. Ne, unë jam përgjigjur shumë thjeshtë, kam thonë, po mirë, ki ditur ti kur ishe në barkun e nënës tënde, se ku do shkoja, ku do vije, se ke ditur. Prandaj Zoti fëmijët na ka lënë amanet, që të njohin Krijuesin. Prandaj them, kthehem sërish tek e para. Çelësi i çdo suksesi, i çdo kapërcimi i dhimbjes është njohja e Krijuesit tënd. Nëse ti e njeh mirë Krijuesin tënd. Si thot Krijuesi, thot, a mendoni se do thoni besuam edhe nuk do t'ju sprovojmë? Pa diskutim që aty duket vlera e besimit. Tek sprova. Këtë pikën e pyetjes për të ardhmen do ta thoja më të konkretizuar ose të përmbledhur në faktin që dhe muslimanët synojnë, kanë ambicie, kanë dëshira, punojnë fort për atë të ardhmen, por nuk e kanë pikë referimi. Secili nga ne kemi dëshirat tona dhe nuk ka musliman jo ambicioz. Patjetër. Por janë modest në atë që kërkojnë dhe thonë, me lejen e Allahut do ta arrij. Dhe nëse Allahu nuk do, ose ne nuk e arrim, ne prap jemi falenderuar se e dim që Allahu na ka ruajtur nga diçka tjetër që ne nuk e dim të fshetën. Prandaj, e ardhmja nëse vjen ashtu siç ne e presim, elhamdulillah. Nëse nuk vjen, sërish elhamdulillah. Elhamdulillah. Sepse ndoshta Allahu, atë që neve duam aq fort, ose që ne mendojmë se është shumë e dashur dhe e mirë për ne, synimi joni, nuk e dim ne nga se na ka ruajtur. Nga se na ka topuar rrugën atë drejtim për të dhënë një drejtim tjetër që mund të jetë më hajër për ne. Kjo është ajo dashuria e madhe që muslimanët gjejnë edhe mbështeten në Allah, sepse e sotmja, e djeshmja, e ardhmja, çdo pikë referimi e gjen përgjigjen më së miri në udhëzimin e Islamit. Prandaj njerëzit musliman jetojnë të qetë, si për këtë ditë sot, si për ato të shkuarën që është plot me strese, me dhimbje dhe me brenga, dhe për ato të nesërmen që do t'i vijë. Që do t'i vijë. Është një thënie shumë e bukur ku thuhet që jeto sikur do të vdesësh sot, edhe puno sikur do të jetosh 1000 vite. Nuk është ndaluar në Islam që ne të punojmë edhe të ambicie. Apo të kemi ambicie, sepse puna dhe ambicia mund na çojnë që të fitojmë edhe botën tjetër, se të punosh dhe të krijosh gjëra materiale apo gjëra që na duhen për këtë botë është mirësi edhe për botën tjetër, se ne mund të japim edhe të ndihmojmë që të na shkojë sadaka për botën tjetër. Pra nuk është ndaluar, po ajo që duam tim shojmë fort është që jo të punosh për këtë botë edhe ta harrosh botën tjetër, sepse përderisa Allahu ja ka garantuar riskun edhe krimit në atë mollën që ha ushqime më të pastër, nuk na e ka garantuar ne që jemi krijesat më të përsosura të tij. Më pyeti dikush një herë, më tha Nadia, ti ke momente mërzie, momente dëshpërimi, momente ko? I thash po, pa diskutim, kam dhe unë si të gjithë njëri jam. Edhe tha, ku i shkarkon? Me kë flet ti, që e heq këtë stres të ngarkes? Kam një vend, thash, ku unë i qaj hallet e mia dhe shkarkohem. Edhe ai vend e shpërën Zotit. A i vend është në sejshdhe? Një besimtar, ose një njeri që e di se pika e referimit për çdo breng, për çdo shqetësim,
dhe zgjidhjen të vjen vetëm nga krijuesi, e di se drejtimi më i mirë për biseduar është seshtë. Është seshtë, ja. Bashkë bisedimi me krijuesin. Nuk ka kënaqësi më të madhe, kur ti bie me lotë edhe ngrihesh me buzëqeshje. Na harrojmë gjithë mirësitë që Zoti na ka dhënë. Na harrojmë se po të duam ta shesim një kokërsyri apo ta blejmë, blejmë dot? Stakfurullah. A e shesim dot? Po duart, po këmbët, po zemrën. Pra Zoti na ka bekuar kaq shumë me mirësi pafund dhe ne i harrojmë dot të kujtojmë një dhimbje koke që na dhimbti dje dhe ose më ka dhimbë koka dje. Është normalitet. Një individ vazhdon dhe ankohet, o Zot, sa jam lodh, nuk po ja dal dot më, po nuk e kupton se është i shëndetshëm deri kur Allahu e sprovon me një smundje. Deri kur dhe me atë smundjen pastaj vazhdon prapë te lodhja dhe thot subhanallahu sa mirë isha dje. Po. Kjo është akoma një pikë referimi që gjithë njerëzit e harrojnë në përditshmërinë e vet. Kjo është pika që unë ja them dhe fëmijëve gjithmonë. Falenderoni çfarë keni në trujez. Falenderoni kur flini ngrohtë. Falenderoni kur flini me qetësinë e shpirtit dhe falenderoni që jeni në udhëzim. Eni ti edhe shkruan. Madje ke botuar një libër me titullin Drita e shpirtit. Çfarë ka në brendësi të këtij libri? Mund të na thuash diçka apo mund të na lexosh diçka të bukur? Fusha e studimeve të mia nuk ka asnjë pikë të përbashkët me gjuletërsinë. Si lindi kjo dëshirë për të shkruar? Kjo dëshirë ka qenë bashkë me mua, është jetësore. Për çdo breng, për çdo shqetësim, për çdo mërzi, unë e gjeja qetësinë e shpirtit në seshte dhe kënaqësinë e vetes time në vargje. I kam përmbledhur atë mos u trishto, ose ti mundesh, ose lumturia nuk i ka qef shpirt veçlit. Për t'i dhënë shpirtit tim dritë edhe mundësi në të ardhmen që të përmendet, po dhe një njeriu që ka nevojë për ta. Mund të dëgjojmë diçka të bukur? Po, inshallah. Lumturia nuk i ka qef shpirt veçlit. Rritu o krijesë e Zotit, ashtu siç në trup rritesh. Bëje të madhe atë zemër, përmirësoj atë një jetë prej vitesh. Rritu me vizion, me dëshira për të mirë. Për faljen e lumturisë të lehtë me atë tjetrit çdo të vështirë. Shpirti rrite o njeri, më të madh se çdo gjë. Fal, jepe mos mbajmëri, se Zoti as ty s'të lë. Ado që i lumtur të jetosh, shpirt veçlit lumturia si ka qenë. S'ka rëndësi pamja jote, Zoti vetëm zemrën të njeh. Zemrë e shpirt të madh në këtë botë ka veç ai që ndihmon dhe uron tjetrin, njëjtë si çdo për veten e tij. Rrjesht i fundit i ve ka pakun gjithçkaje. Elhamdulillah. Allahu të shpërbleft edhe elu Zotin t'i hapi dyert e mirësisë nga do që t'i hedh hapin për ty dhe për familjen tënde. Allahu shpërbleft. Unë falenderoj Allahun që më bëri bashkë me juve. Ishte vërtet shumë surprizë e bukur me gjithave surprizave që Dorina më bëri. Jam falenderuese Allahut që në ditë të caktuara dhe të shenjta të jetës të lidh me njerëz të çmuar dhe të lë kujtime të paharrueshme në shpirt. Dorina, mund të na jepni një mesazh të fundit për të gjithë ato që kanë kaluar prova kaq të rënda, për të gjithë ato njerëz që nuk arrin ta kapërcejnë dhe jetojnë në depresion dhe në mërzi, në pesimizëm, çfarë mund bëjnë dhe si duhet t'ia dalin? Një mesazh të fundit, lutem. Atëherë, unë dua ta më thënë drejtën, ata të cilët Allahu i ka udhëzuar, nuk e kanë shumë vështirë të gjetur se ku mund të kapen për të vazhduar përpara. Unë dua ta shtrinj çik më gjerë mesazhin tim për të gjithë ata cilët Allahu akoma nuk i ka udhëzuar. Ato që se kanë gjetur akoma rrugën. Se kanë gjetur akoma rrugën. Duhet më patjetër të flasin, ashtu siç e thash dhe më herët. Duhet më patjetër brengën e tyre t'ia thonë një miku. Për te i kësaj, lexojnë me Kur'anin. Ai është paqja. Ai është çelësi. Ai është sjellja. Si çdo produkt që vjen në treg që ne e blejmë, shohim që kemi një manual përdorimi. Kush është manuali i vend? Kush është manuali i jetës sonë? Kur'ani. Lexoni Kur'anin sepse aty do gjeni shumë përgjigje. Dhe pastaj ajo pika kulminante patjetër siç e tha dhe Eni, është seçtja. Siç e thejë ti Nadia që është seçtja. Aty ti gjen preje për çdo gjë. Aty ti flet me Zotin tënd. Aty është qetësia jote. Aty qetësohesh ti për gjithë brengat që ke. Kur i arrin të gjitha këto, atëherë nuk ke më prekupime as për të ardhmen që folëm pak më parë, për asgjë. Unë dua t'i them çdo individi, çdo njeriu, çdo krijese, por më shumë ti,
vë pikën e referimit çdo femre, drejtojmë tek femrat, sepse mua më duken si kresat që mbartin më shumë siklete dhe dertet edhe sprovat. Edhe nga forma se si kriju, si ka kriju, që janë të dopta. Janë dhe të ndjeshme. Dhe të ndjeshme. Një pikë tjetër shumë e fortë e mos trishtimit është duaj e vetën. Qa do lloj gjëje që Zotit sjell në jetë? Duaj e vetën. Qa do lloj sprove që ty të vjenë? Qofte dhe nga bimi ytë, sërish duaj e vetën. Punë fort me veten tënde dhe vazhdo duaje, sepse nëse ti do ta duash krijuesin dhe veten, njerëzit do të duan ty. Pa diskutim. Do ta lidh këtë pikë bashkë me ato që Dorina numëroi, bashkë me disa vargje të fundit. Dhe ti dëgjojmë. Shumë faleminderit. Duaje veten. Dielli nuk shkëlqen çdo ditë, po lulet me të se janë mërzit. Hëna nuk është gjithmonë e plot, mirë po hëna jo mbetet në botë. Ti nuk mund t'jesh gjithmonë e lumtur, sa do që mundohesh ta bësh këtë mundur. Vetë jeta, vajs mund t'jetë, vështirësi dhe dilema në të gjithmonë do t'ketë. Mirë po, ajo që mos shumë ti ka rëndësi, është se si me veten sillesh ti. Është fakti se sa atë e sulmon, sa herë fal, e sa herë dënon. Je dobë të gjanë, ti je njeri, e si gjithë, do gabosh edhe ti. Do flasësh një fjalë, do marrësh një drejtim, që mbase rëndon, a mbase je gabim. Mirë po, pavarësisht gjithave, pavarësisht kësaj, duaje, fale vetën, mos e rëndon në faj. Mere, forme të atjen erësirën e vetmis, ama me qetësi, si që nëna i fletë fëmis. Edhe pse rënd, e me vështërsi plot, për që afoje, fale, duaje vetën fort. Edhe pas këtyre fjalëve kaq të ndjera, edhe unë dua të them, duajeni veten, ju vleni dhe jeni shumë të rëndësishëm në këtë botë. Ju jeni ato që e plotëson piramidën në kësaj bote. Duajeni veten, sepse pa ju nuk vlen kjo botë. Faleminderit, takohemi në podcast të tjera. Faleminderit, vajza. Faleminderit. Ishte kënaqësi biseda me ju. Gjithashtu edhe për ne.